Këta djemë dhe vojza që do të paragalojnë paranesh në sheshin qendror të kryeqytetit Republikës, janë bitë dhe bijat e këtij vendi të betuar për ta mbrojtur edhe me jetën e tyre, sovranitetin e territorin si dhe rendin e ligjin e Republikës Kosovës. Këto rrugë ku do të paragalojnë forcat tona janë rrugë kur dikur në kohra të dhimbshme parakalonin protestuesit, demonstruesit e parmatosur dhe është dashur shumë dhembje, shumë punë, shumë sakrificë që të vinë në këtë ditë kur parakalojnë forcat tona të armatosura. Në këto rrugë, në këto sheshe, teksa ne në 15 vjetorin e shpalljes së pavarësisë, kujtojmë Demaçin, Rrugovën dhe Jasharajt. Këto tre shenjues të historisë sonë më të re, së cilës për herë i rikthehemi për të mbajtur sigurt dhe qartë rrugën përpara. Le të vazhdojmë bashkë përpara, sepse kaluar e lavdishme popullit ton është krenaria jonë e përbashkët sotë. Por, ajo ka një peshë të pamatshme të rënduar ndër shekuj nga vlerat e paqmuara të dëshmorëve dhe herojve që sakrifikuan gjithçka nga jeta e tyre deri në vdekje për lirinë tonë, për mbijetesën si trashëgimi, për vazhdimësinë si kolektiv, si dhe për mirëmbajtjen dhe kultivimin e popullit tonë si subjekt historisë. Andaj, sa herë që festojmë ditëlindjen e shtetit tonë, gjithmonë nisemi nga kujtimet tonat përbashkëta për dëshmorët dhe për martirët, për paradhësit tonë prej të cilëve e kemi trashëguar Kosovën dhe vetë jetën tonë, si dhe për secilën jetë njerëzore që ka derdhur djerëz dhe gjak e që ka shkrirë mendje dhe trup për të mirën e përbashkët të i vendi dhe për ruajtjen e jetës e për jetesën e mirë në tëmë.